dëshira ime ishte edhe të pësoj më tepër për basën shoqë si personalitet. I til ka qena i, do të të dhe kurioziteti, veç sa ka ardhë e më shtërit, do të gjatë procesit punës edhe për basën shoqë. Sidomos, do të momentin që kom shku e kom po punë të rinë, në kushtet, në të cilat a i ushtëron profesionin për mu ka qenë dëshpruse, edhe vazhdo në tjetë edhe në ditët e sotme. Kështu që, unë e di që ne edhe si komunitet, më tepër në mbon pasioni dhe dashuria për instrumentin, se sa që kemi ndo një profit që mund të kene edhe komunitetet dhe që ish dosht me qenë se t'il kërë ushtëron një profesion caktum. Por të baca shosh dhe të të përjetova e përjetova rënd, sepse jo rallon e kam po që ne promovohemi shpesh herë qoftë institucionet publike, private dhe ne si shoqëri me punën e ti. Kështu që u interesova më tepër me ditë se që ka e kam bajt, do të thotë. Motivi edhe. Cili ka qenë motivi kryesor që aj me vazhdu edhe ma që dashni me ushtru këtë profesion. Edhe u rikëthim në fëmirin e ti të hershme, edhe duke më të regu, tha unë i kam, edhe këto dikon, tha kam shkrujtë në shumë edhe ma herët, tha po gjatë luftës më janë djegur. Edhe po tha i kam disa fletore ku kam shkrujtë. Ta shumë mundesh me mi dërgu ato, kështu që djali ti, cili valdeti, cili në shfrytëzoi rastin me përshëndet, sepse ka qenë njëri nga ato personat më të ofërt, edhe për basën shoqë pa dyshim, po edhe u shëndru një person shumë i ofërt, i imir në këtë udhëtim, mi dërgoj pas taj edhe ato materiale, edhe qka ishte karakteristike. Se cili moment, se cila periude jetës të ti lidhej drejt për drejt me instrumentet.